U dërgua sot në Ministrinë e Drejtësisë raporti dhe dokumentacioni inspektimit të veprimtarisë gjyqtarit Shtefën Leshën në gjykatën e Pukës për të gjykuar mundësi mbi fillimin e procedimit disiplinor ndaj tij. Për këtë çështje zëvendëskryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Elvis Çefa dha autorizimin në seancën plenare të datës 17 janar. Zëvendëskryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë i kërkoi Ministrisë së Shëndetësisë dhe verifikimin e të dhënave mbi mjekët, duke rekomanduar dhe zhvillimin e një inspektimi tematik mbi bluzat e bardha që lëshojnë akte për qëllime provuese në procese gjyqësore. Gjithashtu zëvendëskryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë i bëri me dije prokurorisë së përgjithshme për rezultatin e këtij inspektimi, duke saksuar se grupi ka zhvilluar veprimtarinë e tij, duke shmangur mbi vendosjen hetimore të organit akuzës. Në hartimin e këtij raporti janë mbajtur në konsiderat mekanizmat monitorues të inspektimit, të cilat synojnë që sistemi gjyqësor të respektojë kushtetutën e ligjit, të jetë i aftë për të realizuar dhe mbrojtur dinjitetin, të drejtat e njeriut dhe lirinë themelore, si dhe të kontribuojnë në parandalimin e shkeljeve të ligjit.